E dëgjuam edhe një performancë tjetër të mrekullueshme të shkollës së kitarës Mirela, një shkollë e themeluar që nga viti 2012, ndërkohë që tani po vazhdojmë me një mysafir tjetër drejt për drejt nga qyteti i Podujevës në një ditë kur gjatë gjithë ditës ka pasur temperatura të larta, por që nuk i kanë ndaluar qytetarët Lapian që dalin dhe të festojnë 25 vjetorin e qlirimit, ndërkohë që Lapi i ka dhënë Kosovës shumë çka, nuk ka qenë vetëm qendër e kryengritjes, por i ka dhënë Kosovës edhe kuadrin universitar, i ka dhënë edhe kuadrin politik dhe shumë çka tjetër. Për gjitha këto, kemi këto me ne profesorin universitar Recep Gjergjin. Profesor, mirë se erdhe, faleminderit që e këtu gëzuar dita e qlirimit. Mirë se gjeta, gëzuar edhe juve, gëzuar të gjithë qytetarëve Lapian, dita e qlirimit, në datë bukur jubilare, 25 vjetori qlirimit në Podujevës. Tani, këtyre ditëve sigurisht që njerëzit diskutojnë, ju duket interesante edhe fakti i datave se si janë da për se cilin komun, kur festohet për se cilin dita e qlirimit, ndërkohë që nëse hynë në internet për të kërkuar sheqë, ka informacione që me datën 18 ushtarët britanik në kuadër të forcave paqruajtëse të NATO-s hynë në këtë rrugë, në rrugën kryesore që përpara ka qenë rrugë kryesore e Podujevës dhe e sollën çlirimin, ndërkohë që dita e çlirimit në Podujevë festohet me 19. A mund të na shpjegoni pak këtë? Po, për asa jam informuar unë dhe për asa mund të përfundoj nga logjika e rrjedhjes së ngjarjeve. Kjo bën me kuptu që kalendari i hyrjes e trupave të NATO-s në përqytetet ndryshme të Kosovës ka para pa që me qenë se Podujeva është afër zonës kufitare, tjetë qyteti i fundit për nga forësat sërbe largohen, dhe me thonë tjetë data në 19. Me që thate ka ndodhë kjo një ditë për para. Unë jam dëshmitar i asaj ngjarje, momenteve kur trupat e NATO-s kanë hynë Podujevë, kam qenë pikrisht. Ju ishit pikrisht në qendër të qytetit, kur trupat e ushtarëve britanik hynë, si e kujtoni atë moment, në qëfar orë ndodhi kjo, qëfar emocione shkishte, e dim që ka pasur shumë njerës duke pritur ushtarët e këforit, nga që ato pami janë transmituar edhe në Sky News e BBC. Është shumë interesant, në është me i para pri me 2-3 fjali, një spjegim shkur që ka ardhë dhe kjo. Gjatë kohë së bombardimeve, për një varg arsyesh, unë kam qenë Macedoni. Dhe bashkë me trupat e këforit, me një grup relativisht të madhë politikanësh, që kanë qenë të viteve të 90, aku jemi këthy në Prishtinë. Unë në përmes të njënit prej këshiltarve kryesor të generalit Jackson, kam kërku leje që të vinë Podujevë. Përshkak se nuk disha... Vetë një kërkes e kam të mbani mikrofonin pakës më poshtë dhe më afer... Përshkak se nuk disha asgjo për pjesën e familjes që kisha në Podujevë, që ka ndodhë me ta. Këshillat e ti ishin që unë të mos vinë në Podujevë, sepse ekziston rreziku permanent, përshkak se forësat sërbe ndodheshin edhe në Podujevë, po ndodheshin edhe të stacionuara në shumë pika për gjatë gjithë rrugës Prishtinë-Podujevë. Pra ju ishit larg familjes, ishit të ndarë prej familjes? Po, unë isha me shoqen time dhe me fëmit, ndërsa nana me motrat e me tjetë, pjesën tjetër të familjes kanë qenë këto në Podujevë. Për kundër këshillave që unë të mos vinë Podujevë, unë vendosa të vi, ishte një autobus që qarkullonte në relacionin Prishtinë-Podujevë në orën 11, dhe me më zgjeta një vend, përshkak se autobusi qarkullonte në çdo 2-3 orë, si pas dëshmitarve të kohës, që kanë qenë dëshmitarë gjatë kohës bombardimeve, dhe kam bëri në Podujevë, më thënë, mas 20 minutash, më thënë, rrëth, diçka para orës 12, po për gjatë gjithë rrugës, unë kam parë forësa të shumëta, policore dhe ushtarake, sërbe, në për pëthuise gati me zdo shtëpi në të dy anë të rrugës Podujevë Prishtinë. Ka pasë në Besi, ka pasë në Bardhosh, që i themi tash, ka pasë në Dhuzhan, ka pasë në Glamnik, ka pasë. Ka marë të i kam takue familjen, kështë qenë temi shtemi aty afër stacionit autobuzve, në ndërkohë ishin këthy aty. Kam shkuë, kam pasë shtëpi në Rënuar, edhe të Diego komplet, që ishte e vetë mja shpi në atë gjendje në gjithë lagjen, sigurisht për shkak të aktiviteteve të mija që kam pasë për para, dhe në momentin kur kam darë me ardhë ka qyteti, kam të gjuni zhurëm të madhe edhe ushtimin e tankseve. Erdha ka rruga kryesore qyteti... E merë një të moment që bëhe i fjallë për ushtarët e lirisë? Po pa tjetër, për ushtarët e lirisë, dhe për thamë për trupat e NATO-s. Unë për aferësisht e disha që a ditë e do të ndodhë, sepse ishim në kontakte na
me trupat e NATO-s edhe me gjithë atë që ndodhte në Kumanov gjatë përgatitjes marrëveshjes për dorëzim të forcave serbe, por me gjithë atë që po ndodh bashkë në ato momente nuk e disha. Kur kam ardhur në rrugën kryesore aty te shkolla Isa Buletini që është, dola në rrugën kryesore, pash turma të mëdha njerëzit që dilshin si kur binin prej tokës. Dhe njësit tankiste dhe numër madh autoblindash të forcave angleze të defiluan në qytet. Se si ndodhi ashtu që njerëzit të cilët kishin qenë për kohë të gjatë të tmerruar. Kishte shumë njerëz që tashmë kishin marrë lajmin dhe po dinim për t'i pritur, për t'i përshëndetur, për t'i falendëruar ushtarët tek forit që po vinin me sjell lirin. Ishte e pabesueshme situata anë si ndodhi ashtu. Më thon për një herë kishte përshtypjen që njerëzit nga toka po mbinin. Sigurisht njerëzit kishin dëgjuar edhe nga periferia kishin prit afër qytetit që të presin trupat e NATO-s, kishte njerëz të tjerë të cilët kishin qenë të bllokuar, të mbyllur në për shtëpitë e tyre për një kohë pas asaj ekspeditës madhe ka Kakoliçi etj. Etj. Dhe kam ardhur në këtu afër shtëpisë kulturës, kam biseduar me disa prej ushtarakëve. Aty më ka ofruar një qytetar i Podujevës edhe më thotë, ja, thotë, ndërkohë kishin filluar serbët, të cilët sigurisht kishin qenë të përzier në krime që kishin bërë këtu. Thotë, ja, vetura ime në kolonë në serbët që po ikin ashtu të lutëm, thoi ushtarëve. Tash lej, vez let ikin, shpejt e shpejt hiqen një ore për para dhe njerëz të cilët të tmerruar pas një kohë shumë të gjatë, me shkelma godetshin tanket edhe autoblindat e policisë dhe të ushtrisë serbe. Dhe më thonë ishin... Këtë ditë keni parë fëtyra, gëzimi, emocionit, të cilët kishin përjetuar një vitet të tëra në regjim, ndërko vitet e fundit, po përndishëshin, po vraheshin dhe shtëpitë tyre, po digjëshin. A i keni ende të fresta këto kujtime, qëfar thonë për ju? Kujtimet janë njërë zakonisht fresta dhe kur e lidhi me kujtesën time në ngjarje të veçantë, sikur fillon të rrjedh shiti filmik dhe gjithë ngjarjen ma kthen në kujtesë. Atë ditën e kam pa fytyra jashtëzakonisht gëzueshme që njerëzit të cilët me skepsë të madhe, me frikë të madhe, po prisnin vazhdimin e fushatës bombardimeve, edhe që nuk ishin as pak të sigurt do ta përjetonin ditën e lirisë, do të ishin të gjithë familjarë që do të presin atë ditë, apo si do të përfundohet kjo punë, për një herë erdhi liria. Edhe njerëz të tjerë të cilët ishin akoma të friksuar, pjesë e madhe njerëzve nuk dinin për familjarët e tyre, i kishin nxjerrë situata në rrugën e qytetit, edhe mund pyesnin a dini për familjen që unë ndërkohë kisha ardhur prej Maqedonisë dhe nuk kisha idenë. Profesor, te këto emocione dua t'ju sfidoj edhe pak, t'ju pyes. Keni qeni përfshirë në dy ngjarje historike, do thoja gjatë luftës në Kosovë, në një iniciativë për të bërë varrimin e gjithë familjes Jashari që u vra, por keni qeni edhe në skenën ku për herë të parë doli publikisht UÇK-ja, Forca e Shlirimit të Kosovës që u ndihmua pasaj nga NATO-ja. Nëse i krahasojmë të trijat, kush është në rend të parë për ju, cili është emocioni më i madh që keni ndjerë? Emocionet janë të jashtëzakonshme dhe janë të natyrave të ndryshme për tri ngjarjet e veçanta. Rasti i parë kur UÇK-ja ka dalë publikisht ka qenë rasti i varrimit të mësuesit, i cili është vrarë nga forcat serbe. Aty ishte një dhëmbje e madhe, një përjetim i jashtëzakonshëm që për herë të parë dilshin një dhimbje që në fund u kthye në një farë bulneti krenarie të madhe. Në një moment kur djem të ri të vendosur, të luftojnë për lirinë e këtij vendi, dulën publikisht dhe thanë që na jemi ata të cilët ke marrë përgjegjësinë që të luftojmë për këtë vend. Do thanë ishin emocionet përzira, dhimbje edhe krenari, po edhe befasie ndoshta. Të dytat, ato që kanë qenë në lidhje me prekazin, janë emocionet më dha dhimbje, të cilat unë kam përjetuar në mënyrë të veçantë, sepse kam qenë i involuuar gjatë gjithë asaj periudhe, se gjatë kohës së luftës për Kosovë kam qenë 3 herë atje dhe kam qenë njëri që kam organizuar dërgimin e arkivoleve për vendosjen për varrimin e familjes Jashari, do të thonë momente të dhimbjeve të mëdha. Kurse këto ishin momente të jashtëzakonshme që po realizohej diçka të cilën e kishim ndërruar, për cilën ishim angazhuar, por asnjëherë nuk e kishim me marrë me mend si do të sillemi në momentin kur liria vjen, edhe çka do të bëjmë. Dhe shishim fytyra të cilat nështë
dikush i ka pa 24 orë përpara të ngrysura, të tmerruara, të friksuara dhe për një moment më thanë nuk din se ta shprehin gjithë atë gëzim, gjithë atë egzaltim që sollën trupat, në këtë rast trupat angleze që erdhan. Gjithsesi që përfundimi i luftës edhe shtetarët e Lapit i la në situatë të vështirë, jo vetëm emocionale për shkak të humbjeve të familjarëve të tyre, por edhe në pjesën ekonomike, psikologjike. Nëse bëjmë një rikapitulim për këto 25 vite, si e sheni komunën tuaj? Ku gjendet aktualisht? Komuna e Padujevës ka qenë një komunë mesatarisht e zhvilluara, deri në vitet 80-ta, mandej zhvillimi i gjithë Kosovës ka saktë në vitet 80-ta, për shkak të zhvillimeve mas demonstratave të vitit 81, ku ka qenë Kosova komplet e ballafaquar me situata ndjekjesh, diferencime, zhvrasjesh, burgosjesh etj. Dhe vitet 90-ta mandej ka qenë vitet të okupimit, kanë qenë përpjekje mbijetesës, unë kam qenë pris, po them tash pa modesti, i organizimeve politike në vitin 89, 90, edhe në fillim të viteve 90 aktor podieve dhe i di të gjitha zhvillimet që kanë ndodhur këtu në të gjitha fusha, jo vetëm fushën ekonomike të arsimit, por edhe në fushën organizimeve të vetë mbrojtjes e tjera, për cilat në shtanë në rast tjetër ndoherë tjetër do të kemë rast në bisedu. Por realisht Podujeva ka pas mundësi shumë më tepër për shkak të potencialeve, për shkak të resurseve, për shkak edhe të resurseve njerëzore, edhe të resurseve natyrore që ka. Por megjithatë, liria ka ardhur, ka sjellë të mirat e veta, që kjo pedonale, kjo shëtitore e qytetit që nuk ka qenë përpara, ka zhvillim, po sa që rishë vitet e fundit ma mirë, ka infrastrukturë të ndërtuara dhe shkollore dhe infrastrukturë rrugore për cilat e bojnë jetër më të letë, më të mirë dhe i dhanë kuptim jetës dhe liris ma shumë për qytetarët e Podujevës. Qëri është mesajë që ju dërgoni sot lapianve nga ekrani i RTK-s në ditën e shlirimit? Mesajë im, jo vetëm për lapianët, për të gjithë qytetarët e Kosovës, është që Kosovën ta du ma shumë, lirin ta qmoj ma shumë, edhe të dim lirin ta jetojnë. Faleminderit shumë profesor që ndat gjitha këto kujtime me shikuesit tonë. Faleminderit që ofshë, faleminderit për jush. Ishte shumë knaqësi. Të ndëruar shikues, kemi ndjekur një bisedë edhe emocionale, do të thoja, me kujtime të jashtëzakonshme që bëjmë pjesë në ngjarjet më të rëndësishme që kanë ndërtuar historinë e re të Kosovës që prej luftës dhe përfundimit të saj dhe në këto 25 vjet shtet ndërtim. Jemi drejt për drejt nga qyteti Podujevës për të festuar bashkë ditën e shlirimit, po ja kaloj linjen kolegut tim Edit për të vazhduar me një bisedë tjetër.